Pasi qëlloi disa herë me thik bashkëmoshatarin Martin Cani, autori i dyshuar i vrasjes u largua nga vendi i krimit dhe u kujdes të fshihte armën me të cilën e kreu atë. Për disa ditë me radha i nuk tregoi ku e kishte fshehur thikën të cilën e ekspozoi me krenari në rrjetet sociale pas krimit, por policia mundi ta gjejë të premten bashkë me çantën e shkollës në çatinë e një godine një katshe në rrugën Fadil Rada, pas ATSH-s ose pranë gjykatës së apelit në Tiranë. Megjithse 14 vjeçari nuk është marrë në pyetje nga policia, detajet po dalin në dritë një nga një, dhe një nga misteret që policia po punon për ta zbardhur është njeriu që e shoqëroi 14 vjeçarin me makinë pas krimit. Janë sekuestruar kamerat e sigurisë, ndërsa është marrë edhe dëshmia e mësuesve, oficerës së sigurisë dhe personave që mund t'japin detaje me rëndësi për hetimin. 14 vjeçari u njoh të premten me masën e sigurisë arrest në burg në dhomën e spitalit ku po trajtohet për dorën e lënduar. Ai u njoh gjithashtu me akuzën vrasje në rrethana cilësuese dhe prodhimi dhe mbajtje pa leje armëve të ftohta. Pas shërimit ai do të shkojë direkt në qeli. 12 vite heqje liri është maksimumi i dënimit që mund t'i jepet nga një gjykatë për një krim të tillë, nëse autori i krimit është i mitur, nga 14 vjeç deri në 17 vjeç. Aplikimi i dënimeve me burgim për këtë moshë bëhet vetëm nëse vepra penale e kryer parashikon një dënim me minimumi 7 vite heqje lirie, përcaktim ky që në rastin e vrasjes së nxënësit të shkollës Fanoli plotësohet, pasi vepra e kryer kategorizohet tek më të rëndat. Vrasja e adoleshentit ndodhi 150 metra larg shkollës nënvjeçare Fanoli. Të dy si viktima dhe autori ishin nxënës të kësaj shkolle.